Qëra, okej, unë e di se një, për disa zotë i falë, du të me falë edhe njëre, se nuk kushtan kur gjani kërkim falja. Edhe dyta është, ka vret loti burrit, nuk vret loti gruz. E treta, nuk ka rëndësi mosha, ka rëndësi një fjallë e mi edhe kërkim falja. E di këtu sene shumë mirë, unë. Së në gjyshin e kam bushnjake, dhe bushnjake din shumë sene. Po, Po, mja më shumë shumë kem. është një sen se unë realisht nuk kam nevoj për se, më rrejt juve banorve këtu mbrenda, për derisa një publik e tërë e din për mu, jo vish shqiptar, po din ashtë edhe tjerë, e din edhe shumë tjerë, se une, një farë loj mënyre, jem rrit pa babe pa nonë. Jem rrit, basë historisë tem që am ka ndodhë. Edhe, une kam vite, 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 për mi vite, që une goja më s'ka thirë babë. Është moment, është mas 7 viteve, 8, sot tash i ka për mund do këtë 100 vjetë, që une thras di kanë babë. Se ku ta thras babë, mu më dridhe shpirti mrena. Se une nuk vrena kështu, a mu mund shpirtë më vrejet mrena. Edhe, une di se me fal një njëri ish pak si zërë. Me kërku falje, pe kishe një tutë. Që da me thonë për mu. Për dërsa babi jam nuk më ka fal alo. Jashtë asa historisë që e ka një. Edhe unë se kom po të guximi me shku me kërku falje, unë nuk mojë asë njëri me Shpejta, falë, pa asë me ashtu në kërku Dubai, falje. i kam Se Katarina, unë i kam edhe, thoni. nisë me love, kom thonë. Unë e pres një jam me falë dikush, e kur të më falë dikush mu, unë i kam i falë këta ta njës të cilë mu më kanë dëmtu. Se bëm vaki dhe njërin që më ka bëm mu në dëmë. A këto nuk ka shantë me falë, për përmërim shambëll. Përmërim shambëll. Se u konë familje jeme, familje nënës teme. Që mund ka bët dëm. Ka shti në kërth. Po pse baba? Pra, çka ka baba pjesë atë? Që po thu babes? Është një histori shumë e dhimshme. Unë e nashtë e komongë trupin të me mbrojt ata. Se unë e më kone e kërcnu me njetë. Unë se kom ditë vetën që jam frezaj. Edhe për qëta ja bajkti nuk e du frezojnë. Thjesë më kujtojnë kujtimet e këshia mund frezaj. Aden. Tre mu i ditë këmë nejtë frezaj pa ditë ku jam unë. E nëse dele këqyrë, se si jam të deshtë me full për këtë. Se s'du shdoj me si janë kur dalë, shdo sfidje të stem kur të bëj me përmen këtë sanë. Se këto sen nuk e baj për print, as për vllaznin e mi, as për publikin, as për kërkonin, që nuk e flas më. Sa ta vish tash e din, po tarmën të mi jam nuk du me ditë se nona vetë ka kalu kësi gërë, kësi thera e kësi në shka do që, për mi e reqë këm kalu une. Se nashtë e gojtë mu kam bo varë, nashtë e kom mu kam bo varë të kalu rrugët. E unë jam e gaqë me qitë moment me dollë jashtë.